Arjani I nxjerr bllof Mevlanin dhe Ledjanën. Kjo e fundit fotografohet ulur në prerë të Mevlanit. Çifti më I komentuar I emisionit ishte Mevlani dhe Ledjana. Ndonse dolën nga emisioni bashk për të vazhduar njohjen e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mbrëmja për mbyllëse emisionit u bë moll sherri për të dy. Ledjana shpeshir ka deklaruar se është larguar nga Mevlani pasi paktë të fundit në shoqërin e Andonelës. Opinionisti Arjan Konomi bëri lëmshë rrjetin me një fotografi ku shihet Ledjana e ulur në prerë të Mevlanit dhe lind pyetja, a janë ndarë apo kjo është thjesht një lojë?